Një shpërthim me tritol ka ndodhur në Fushkruj në orët e mesnatës, ku një mjet i parkuar në borën e një shtëpie është hedhur në erë. Sipas burimeve bëhet me dije se pronari i mjetit është tetësi Efrim Çeku, i cili nga informacionet e mbërritura nga policia thuhet se nuk ka konflikte me persona të tjerë. Shpërthimi me tritol ka ndodhur në lagjen Hasan në Fushkruj, ku sipas të dhënave, një sasi e caktuar eksplozive zhvendos 9 mjet. Nga të dhënat paraprake bëhet me dije se nga shpërthimi nuk ka viktime, por vetëm dëme të konsiderueshme materiale. Ndërkohë policia ka mbërritur më njëherë në vendin e ngjarjes, duke vendosur një perimetër sigurie rreth zonës, si dhe bëhet me dije se po hetohet për zbulimin e shkaqeve dhe identifikimin e mundshëm, si dhe kapjen e autorëve të ngjarjes.